me kry 60 fakultetin, mm-hmm. me disa libra që i kanë shkru, që i kanë shkru disa shkencëtar para 15 vjetë, që i bjen teknikisht një informat para 22 vjetë, e cila u shkru me një vendiku, kronologikisht ka ardhë për mes doktorit të ti. Do më thonë, që kjo rotacion, fatmirësisht kove të fundit me, me këto sistemet e informimit ka ndryshu. Tash na nuk kemi nevoj, shumë thjesht me shku për çdo detaj, të doktori me nga kalzu që ato informata që para 15 vjetë e në shkëru në qatë liber, po thjesht ka shkencëtar cilë bojnë studime çdo dit, edhe t'japin informata, si me thonë, burimore, rreth vezës, rreth mishit, kuq, edhe t'y marë parasysh që ato, ne po them që ta që mishi kuq është, më thonë, ushqimi ma me vlera ushqyse në botë, mas ne e dyta është veza. Veza. Interesant. Interesant. Hajde e shikojmë se çfarë pyetje të kanë marrë malësorë dhe më përgjigj me emrat, lunda, skobe, me skep. Ai stop elosh çtu ja. Hajde. Me ik. Jo, mos po bëj çka, mos po bëj. Hajde. Kush ka qenë personi i famshëm që e keni pasur fiksim, Vandami? Vandami? Bile, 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 e kam, bile, bile, e kam, e kam një fletore, po flas 7 vjeqar, 8 vjeqar, 9 vjeqar, 10 vjeqar, nështë anë 7 dhe 11, 12, 11, 12, që aty diku, mas ne i ka ndryshu, po derin që aty me qatët që ka ndryshu, s'pë ta tregaj, se s'ma kishru këtë veç. S'pë ka të që shtar që ke Vandami o doli ka prit në aeroport? Edhe Vandamin e kom pas qash fiksim, shumë se ka pas trupin e mirë. Po. O kondi që shumë frajer. Edhe me 70 kusur vjetë që ndronë do më thonë në formë me... Edhe kom pas një fletore, një fletore shumë të madhe. Ka pas me blek, si stiker, sa me fotografit e ti, kom pas kejtë dhomën me postera ti. I kom edhe disa foto me pas di që mbjen shkjo pytje. Do me thonë i dollë, i Vandamin. Okej. Po, Miluti, kore ke pas fiksim për këqin krit i vrugin? Dikojnë është ta prej estradës, këngëtare, këngëtar? Fiksim, jo, shumë interesant. Më kam pëlqy zakonisht... Po kështu me të pëlqy dikush pak ma shumë se tjerët, Milot? Po më shko jashtë kufive, por rrim këtu tripasitore. Shumë determin profesional, se nëse e kom këshyrë një këngëtare, e kom këshyrë vlerat e këndimit, se e kom këshyrë një modele, e kom këshyrë që shdo këtë. E ta është për më i kejtë me bo një avë, dhe mi kom i kap një atria kohë. Tjepe një dikan që edhe unë po ta një më i pak. Unë e jo pa pej 7 vjeqarë dhe i ka 11, në qatë moshën e rinisë. Se mas ne edhe mu normal që më ka ndryshu. Po sigurisht, sigurisht. Ama po flasë kështu si... Jo, unë jam kërë shumë bizis atë. Shumë bizis jam kërë. Ja, ama unë e dhejsh, ama kërë si vatë.